Mirë mbrëma, përshëndetje njerëz të dashur, përshëndetje. Si u kam sonte? Ka marrë shumë mesazhe Valentina, ku është live-i, ku të kemi, na ke mungu. Pikërisht sot unë do flas pak për kohën, edhe kam shumë për m'ju tregu, shumë manifestime, shumë gjana, vërtet nuk kam kalu nga një vit në një vit tjetër, asnjëherë ma e lumtur, asnjëherë ma falendëruese se këtë vit. Luli thot shumë i mërzitur për ty. Dhe kanë kalu disa ditë që kemi hyrë në janar në vitin 2023 dhe vërtet për mua është njëjtë, sepse unë do ju spjegoj diçka tani për kohën dhe do ju spjegoj se nuk ka rëndësi një ditë më shumë se një ditë tjetër, dhe që njerëz, unë kam bërë një test në vitin 2022, kam kriju ndjenjen të kemi më shumë kohë. Dhe unë du m'ju spjegu juve se si e kam bërë, sepse vërtet e kam bërë ata që e kam lexu ose e kam kuptu nga shumë mësu spiritual, edhe nga mentor që unë kam mësu nga ta, që vërtet njerëz të dashur, nëse ne fillojmë ta marrim ditën, ta marrim një ditë sikur një jetë, atëherë do fillojmë të jetojmë shumë më ndryshe. Do fillojmë të jetojmë shumë më ndryshe kur e marrim një ditë 24 orë sikur një vit. Dhe çfarë kam bërë në vitin 2022 është që gjithçka është emocion, gjithçka është vibracion, gjithçka është frekuencë, dhe unë kam dashur të luaj këtu pak me kohën dhe ta fitoj ndjenjen që kam kohë ma shumë. Dhe njerëz të dashur, unë e kam vërtet sot ndjenjen që brenda një viti kam jetu 10 vite. Njerëz të dashur, kur ju dëshironi me kriju diçka në realitetin e juve, atëherë unë them find the feeling of that. Gjeje ndjenjen e asajna. Do të thonë është gjithçka të ndjenjat, emocionet krijojnë. Dhe ti e zgjon një herë brenda teje ndjenjen e asaj se çfarë ti dëshiron me pas. Dhe uroj që ta kapni këtë, ta kuptoni këtë, se nuk është një vit, një ditë kalimit në një ditë tjetër diçka më ndryshe se një ditë tjetër kalim në një ditë tjetër. Do të thonë, jeta njerëz mund të jetohet edhe brenda një dite. Kjo është pak shkon në teorinë e Einsteinit edhe fizikës kuantike, por po një vit si 10 vite. Në fakt, vërtet, vitin e kalum kam bën aq shumë gjana, por edhe brenda ditës se kam krijuar ndjenjen se kam shumë kohë, dhe kjo është ajo arsyeja që shumë njerëz më pyesin, Valentina, si ka mundësi që ti bën kaq shumë gjëra? Unë kam pas një musafir këto 2 ditë dhe kam përgatitur ushqim, dhe ajo më tha, Valentina, unë kam menu që ti nuk ki kohë, ajo është të më shiku live du shumë. Përshëndes. Pikërisht do vi dhe te ajo me disa gjëra që kemi bë bashk, dhe tha, unë Valentina kam mendu që ti nuk ki kohë ndonjëherë me përdor kuzhinë, ose ti jesh në kuzhinë, ose gatush, ose të zish, ose të bësh diçka. Dhe unë i thash, natyrisht se kam pas edhe ndihmë, sepse kam pas shumë projekte, kam pas shumë projekte vitin e kalum, dhe ju thash, kam bën aq shumë gjana brenda një viti, sa që vërtet atë testin që unë e kam bën, krijimi i kohës më shumë, te unë ka funksionu. Ka funksionu 100%. Për këtë arsye, dua t'ju flas njerëz që ju mundeni një ditë ta jetoni si një jetë të tërë, të bëni aq shumë brenda një ditës, ta përjetoni një ditë
wow, sepse në disa librat e Oshos unë kam has ku ai thot kur flejmë ne vdesim dhe kur zgjohemi ne lindim përsëri. Dhe çka nëse ne e marrim çdo ditë si një lindje, të re dhe jemi zgjohemi falenderues dhe festojmë, nuk duhet ta festojmë vetëm vitin e ri ose të festojmë festa, Krishtlindjet, Bajramin, festat e ndryshme, shumë mirë, unë gjitha i festoj, por ta festojmë çdo ditë. Ta festojmë çdo ditë njerëz. Koha ecën jeta. Gjithçka ndryshon, lëviz dhe në neve është privilegji më i madh, liria më e madhe njerëz që ne e kemi është që ne mund ta vendosim se kush duam të jemi. Ne mund ta vendosim se kush duam të jemi dhe si duam ta jetojmë jetën. Tani unë dua t'ju tregoj diçka që ka ndodhur shumë shpejt, sepse vërtet ne mund t'japim mësim vetëm përmes shembullit ton. Ne kemi qenë pranë në një koncert të Dafinës me motrën time dhe 2 shoqe. Dhe ajo shoqja që ka qenë mosafir tek unë thot Valentina, unë për herë të parë shoh diçka që një njeri e ban një neje në një koncert muzik dhe pin vetëm ujë dhe kënaqet më shumë se krejt njerëzit që kanë pi aty. dhe i thash e shef se është gjithçka në mendjen tonë. Dhe thot, ajo përsëri dhe kur erë bashkëshorti i tha, hej, une për herë të parë një temë, kam pasur një njeri shkon në disko, shkon muar këtu edhe pin veç ujë. I thash, ujt mu ka pi, ka qenë vapat, edhe kam pi ujë, sepse unë e di se unë nuk e përdori alkoholin, ndoshta në një rast shumë të radhë, verë ose diçka shumë pak, sepse e di se alkoholi është helm për qelizat e tona dhe unë aq shumë e du vetën sa që nuk i bëj vetës gjëra që më bojnë dam dhe ajo aq ishte habit me atë dhe i thash a pe shef se është gjithçka se si ne e perceptojmë jetën, se si ne i marrim gjanat. Unë isha në momentin e shijoja muzikën, kërceja, vetvetja, do thot e kënaqur, e lumtur dhe s'ka të bëj asgjë me alkoholin ose është gjithçka këtu është placebo njerëz të dashur dhe unë shijova mramjen dhe ajo vërtet nuk e dija që ishte hera parë që kish pa një njeri që shkon dikun dhe e ban një neje pa pi alkohol ose pa marrë diçka nga jashtë që mundi haj, që mundi lartë. I thash, unë nuk më duhet alkohol, se më duhet drogë, se më duhet kur gjatë që unë mundi në energji të mirë, se unë e baj veten mundi mirë. Do thot, kjo është ajo që uroj që ta kuptoni se gjithçka është tek perceptimi. Njëjtë edhe me kohën, edhe aty ju mund të krijoni kohë më shumë, mund të bëni aq shumë gjëra brenda një vitit, sa që ti mundesh me thonë krejt jetën nuk kam bë kaq, nuk kam përjetu, do me thonë, zgjoheni në mëngjes, lind dielli, spektakël njerëz. Dhe sa njeri nuk e përjeton ata, sa njeri zgjohet dhe nuk falenderohet, nuk e ndjenin e falenderimit, më thonë, brenda sekondave njerëz ju mund të ndryshoni energjin. Dhe, wow, sa manifestime, sepse tash kur të filloj, unë thash, nuk kam e mjaftu një orë, as shumë gjana kam për m'ju tregu, dhe thjesht, ju them njerëz të dashur, zgjedhni, është privilegji më i madh, liria më e madhe që na është dhënë me zgjedhë se kush dojmë na mu bë. Dhe njerëzit fillojnë në fillim të vitit i japin vetes shumë premtime dhe tek në shkurt kanë harruar se çka i kanë premtuar vetes në fillim të janarit. Arsyeja është që duan rezultate shumë të shpejta dhe kjo është ajo se unë e kam shënuar tek ditari që çdo muaj ju të ndryshoni një shprehi. Ne jemi shprehit e tona, ne jemi ajo se çfarë ne bëjmë çdo ditë. Ne jemi ajo se çfarë ne mendojmë, ndihemi dhe bëjmë çdo ditë.
Dhe për këtë arsye e kam kuptu trupin tonë, e kam kuptu se ne nuk dojmë me dhunu veten, nuk dojnë askush me dhunu veten, prandaj në një tempo të vogël me sfidu veten e vjetër, në një tempo të vogël me bën ndryshime çdo ditë me punu vetë besimin e juve, çdo ditë me punu me afirmime pozitive. Unë tani kam dëgjuar edhe për sindromi Lucky Girl, ka njerëz që zgjohen mëngjes dhe i thonë vetin I am lucky girl. Unë jam njëri me fat, unë jam njëri lumtur, unë gjërat I bëj me lehtësi, unë manifestoj gjërat mira, do të thonë ja japin vetes që në mëngjes ato dhe fillojnë mi ndodh. Unë I thash Vlorës, I thash unë nuk di, ja tregova shumë manifestime dhe pastaj I thash ua, unë po menoj mirë se çka jam tu menu se këto antenat e mia janë të kap shumë dhe vërtet shikoni numrin 999 tani e pash, do të thonë energjia shumë e lartë. Numrat 999 është vibrimi I lartë dhe transformim njerëz të dashur. Dhe unë t'ja tregu manifestime, t'i tregu se si ka ndodhur disa gjana, thash wow, thash vërtet ne krijojmë njerëz të dashur. Dhe jam shumë e lumtur që jam këtu qartë, dua një gjë t'ju them njerëz. Ekziston plani shpirtëror që unë shumë video nuk kam folë për këtë temë, por mendoj se do vinë në një ditë veç mas me këtë temë, planin shpirtëror dhe kur ti I lshohesh lumit të jetës dhe se si të mbarë, të qonë në gjitha gjonat që të nevojiten, edhe ato që ndoshta ty duken jo të mira për momentin, të nevojiten që ty me të përgatit për diçka tjetër. Kjo është ajo që unë e kam folë të kontrastet dhe vërtet njerëz të dashur asgjë nuk ndodh pa arsye, por se si ne I përjetojmë gjërat jashtë ka të bëj me perceptimin ton, ka të bëj me atë se si ne I shohim gjërat dhe me vibrimin ton ne mbesim duke I përjetu disa gjërat njëjta dhe marrja përgjegjësisë për jetën e juve është çelësi kryesor dhe t'ju të kuptoni njerëz që të mos jeni konzument të përjetimeve tuaja, por producent I lumturisë tuaj. T'jeni producent I lumturisë. Edhe nëse ditën e marrim sikur një jetë të re, një lindje të re, një fillim të ri, ta kuptoni se edhe brenda ditës mund të bjen energjia, mund ndodh diçka, mund të keni ndonjë sfidë dhe ju përsëri të mos jeni. Ta kuptoni se edhe ajo çfarë ka ndodhur para 5 minuta I takon të kaluarës dhe t'jeni producent I lumturisë. Pra, edhe ajo çka ka ndodhur ju prap të ktheheni në të tashmen dhe prap të flisni vetes, prap ta shihni edhe atë situatë ndryshe dhe në të tashmen ta përjetoni më ndryshe. Ju thash edhe në fillim sepse tani janë kyç edhe më shumë njerëz, un kam bën testin që të krijoj kohë më shumë. Dhe vërtet, kur ne mendojmë se s'kemi kohë, gutemi, duhem t'i bëjmë gjërat, nuk kemi renditje se çfarë duhet të bëjmë, s'kemi prioritete, cila është prioritet, cila është gjëra më e rëndësishme që duhet ta bëj. Disa thonë se bëre një herë atë që është më e vështirë, ta heqësh qafet dhe pastaj I bën ato tjerat, sepse ka disa gjëra që ne duhet t'i bëjmë. Dhe për momentin të unë është se nuk e kam dikan të më ndihmoj dhe unë nuk është që nuk I bëj me qef, po kam gjëra më me rëndësi me bën se sa me pastru ose me nej vetëm kuzhinë dhe për momentin është duhet, por unë prap edhe ato I ndryshoj. Do të thonë është perceptimi, siç tha Vlora, si ka mundësi një njeri ka pi ujë krejt natën edhe u kënaq në muzikë më shumë se shumë njerëz tjerë që kanë pi alkool. Kjo është ajo që unë ju them se të gjithë ata që kanë varësi t'jashtme, varësi alkooli, droga, cigare dhe shumë varësi tjera, sepse edhe te cigare nuk e din shumica që në një cigare, sepse kalojmë nga një temë në tjetrën, në cigare janë deri në 50 lloj aromave të ndryshme që ndërdia juve
ka kriju varësi për atë aromen që ta jep Aidoni dhe mendon se duhet ajo. Në fakt ti ke komanden, ti je producenti, ti je ai që mundesh me ndryshu gjithçka në jetën tënde. Dhe kjo është ajo. Nëse ja përsëris disa herë që të ngulitet në kohë, që ndoshta diku i bën klik, i bën momenti që ani që është i teti sot, që s'ka fillu prej të parës, prej 1 janarit me bën një ndryshim. Prap ju them, një ditë mundesh me jetu sikur një jetë. Një vit e kam jetu sikur 10 vite, sepse e kam testu këto teoriat e Einsteinit edhe këto krijimin e ndjenjes me pas kohë më shumë. Dhe vërtet njerëz të dashur. Dikush do të mos na ngull places po me të. Jo, e lidh temen, sepse ju e dini njerëz se unë flas shumë spontanisht dhe intuitivisht ato se çfarë më vijnë nga momenti. Dua t'ju them që kam manifestu shumë gjana, kthimi nga anija të gjithë njerëzit e kam vërejt se unë kam ndryshu shumë energji, në thonë, ne të gjithë shkojmë ma lartë, vetëdijsojmë ma shumë, shërojmë ma shumë diçka në vete, vetëdijsojmë diçka, ndryshojmë, transformojmë dhe bëhemi çdo ditë version më i mirë i vetes tonë. Dhe ka ndodhur disa gjëra sepse unë i kam kërku dhe kam pas atë pritshmëri, mund ta them pritshmëri, por do ja shpjegoj edhe një ditë pritshmërit që kemi dhe se si lëndohemi nga pritshmërit, kjo është tjetër temë, por një pritshmëri pozitive që do ndodhë një transformim brenda meje. Manifestime pa fund, gjëra të bukura pa fund, jam aq shumë, e kam bërë një video që ta kam edhe për vetin, do është pak e gjatë, faleminderit 2022 për gjitha manifestimet, për gjitha gjëra që ka ndodhur qartë. Nuk më ka ndodhur vetëm gjërat e mira, ashtu si mund ta them të mira, por unë nuk i quaj as ato tjerat negative ose të këqija, por gjërat të duhura, sepse përmes atyreve unë kam kriju disa gjëra hala më të mirë, do thotë, nuk ka probleme. Nuk ka probleme njerëz të dashur. Ka vetëm mësime. Por problemi është problem kur ne problemin e quajmë problem. Do të thonë prapë është te perceptimi jon. Kur ne problemit i thojmë është problem, atëherë ne krijojmë brenda nesh problem. E kemi ndjenjen, prapë kthehemi te ndjenja. Kemi ndjenjen se është problem, është diçka jo e mirë. Por përmes atyre un kam kriju gjëra të tjera. Do thotë jeta është njerëz të sikur të rrahura të zemrës, shkon kështu. Lartë, poshtë. Por kjo poshtë e krijon këtë lartë. Jeta ka 2 polet. Dhe pa njërën nuk ekziston tjetra dhe në fakt ne këtu çdo herë e përjetojmë të kundërtën e asaj se çka dojmë për me kriju atë se çka dojmë. Dhe këtë ja kam spjegu disa herë njerëz të dashur. Disa herë. Disa e presin hipnozën e duhanit, por së shpejti do vi, sepse vërtet kemi ndru vend banim dhe kam pas shumë punë, dhe kjo është prap një manifestim, tani do ja tregoj se si kam manifestu banesën ashtu siç kam dashur. Isha pak si në pikpyetje, a du shtëpi, a du banes, sepse kam tani të bëj edhe disa investime, 2023 është magjike, e di pse është magjike? A dini pse është magjike? Sepse na krijojmë njerëz. Dhe unë e di se do jetë magjike, e di se do jetë hala ma bombastike se viti 2022. Dhe në vizualizim, unë nga dritarja, shikoni për arsye ata që unë ju thash se ne duhet ta projektojmë një herë të kundërtën asaj se çka dojmë. Ne ku kemi jetu ka qenë vendi shumë i mirë, uja ne ka qenë shumë i mirë, kam qenë shumë falenderuese sepse nëse nuk jemi në të tashmen falenderues, ne nuk mund të arrijmë te ajo tjetra se çfarë dojmë. Dhe kjo është prapë një temë që shumë njerëz ngecin sepse ankohen për atë se çfarë kanë për momentin dhe duan diçka tjetër dhe tani emocioni, energjia që ti tani e ndjen është më rëndësishme sepse ne të tashmen ne krijojmë. Në të tashmen. Dhe
Por kishte zhurma, vetura, nena dhe ajo mu merë vizioni që me pas një shtëpi ose banesë të madhe, mundësisht me qenë përdhes, me pas bari jashtë, natyrë, por edhe me qenë mali afër. Njerëz të dashur, unë e vizualizim e kam pa malin. Unë vjen me qesh sepse është kriju pikrisht ashtu si kam dasht unë. Unë e shoh për dritare dhe e shoh malin. Natyrisht se kanë këtë pjesë tjera, ka objekte tjera, por jo shumë lartë, është shumë qetësi, është vendi, wow, ashtu si që unë e kam dasht. Dhe është ky ninder shumë manifestimet tjera, dhe ja tregoj një manifestim shumë të bukur, sepse nuk ka vogël e madhe, më thonë gjithçka është manifestim, gjithçka manifestojmë njerëz të dashur. Dhe ishim në një kohë ku shikonim për mobilet e banesës së re, dhe unë nuk gjeja tavolina ashtu si doja unë, dhe shku me bashkëshortin në një vend dhe ishin disa tavolina, unë shikoja dhe asnjëra nuk më pëlqej. E shkoj matutje, e shoh një tavolinë dhe ajo ishte shumë e bukur. Tepër e bukur, por prap jo në ngjyrën që unë kam dasht. Dhe i thash, wow, sa bukur, u sillte, u hapte pak, u bënte pak më madhe, u sillte në Tiranë, bënte më vogël, domethënë pikërisht ashtu siç u përshtatte për vendin tim, por jo ngjyra. Dhe unë thash, ti shkon e bardhë dhe kisha marrë se zez nuk më përshtatet. Dhe bashkëshorti shikon çmimin, thot, nuk qenë ka dhe pak çmimi ult. I thash, okay, për çmime kisha marrë se ish përshtat me gjanat, e bukur, kështu po më pëlqen, e krejt, po jo të zezë. Dhe në atë moment ne kërkojmë edhe një karrik për me kombinu me ulset, dhe pritni njerë, sepse do ju tregoj se si ka ndodhur manifestimi pikërisht ashtu siç unë kam dashur dhe pse ajo tavolin nuk ka ekzistu aty në atë mobileri ose si ti them. Dhe karrika nuk gjendet aty tek vendi ashtu siç e kem kërkuar na, dhe bashkëshorti thotë unë e kam pa në Rotrisht, në tjetër vend, këtu në Zvicër, atë karrik, dhe këtu nuk e gjejmë asesi, por nuk ka qenë puna e karrikës të shkoj atje, për të shkoj për tavolinën teme, por ndëgjoni tani, sepse ka rëndësi kjo, sepse unë tani i shoh gjërat se si ndodhin, se si kjo është ajo, kur ti dëshiron diçka, i tërë universi përgatit gjanat që ti me e fitu atë, dhe nuk është vetëm një manifestim, shumë manifestime, por po ja tregoj vetëm disa kështu shkurt, sepse kur erdhi Vlora, unë ja nisa kështu t'ja treguren, dhe kur ka shku me e marrë karriken atje, ma dërgojnë foto një tavolin tjetër, dhe thash okej, merre se unë kisha musafirat natë, dhe thash okej, merre atë dhe është okej, pe bajmë ashtu për provizorisht, për momentin, dhe pastaj do shikoj, do gjej ashtu si unë du. Dhe ka qenë me një person tjetër, ai personi tjetër ja çon një fotografi, në fakt i tregon atij, thot, shikoj atje që nga një tavolin shumë e bukur. Kur e shef ky, e njëjta tavolin, e bardh, ashtu si që kam dasht unë, dhe ma qonë mund foto tavolinën, i thonë merre me njëherë, se është manifestimi jem. Dhe merë tavolinën, e bjen dhe njerëz të dashur, e kam manifestu edhe çmimin, sepse unë i thash okej, për aq, të kishte qenë gjysmë, ma lirë se sa është, të kishte qenë okej. Dhe çfarë ka ndodhur? Allahu, universi është njëjtë, njerëz të dashur, është njëjtë, një energji është. Dhe çfarë ndodh, do thot, kur ka shku me e marrë tavolinën, dikush e kishte marrë, e kanë kthy dhe ata e kanë bërë për gjysmë çmimin, me çmimin që unë e kam thënë, njerëz të dashur. Jo vetëm tavolinën, por edhe banesën në një vend ashtë madhe, ashtë bukur, banesën të re, unë e kam manifestu me çmimin që unë ja kam dhënë. Unë i kam njerëz që nu me gjitha këto. Dhe për këtë arsye unë po ju them që të besoni njerëz të dashur në fuqinë gjitha këto gjëra që unë po ju tregoj.
gjitha këto nuk ju tregu që unë i kam bë për m'ju inspiru juve, m'ju thonë që dëshironi dhe çdo gjë që është te ju ta bëni është ta mbani energjinë lart. Dhe njerëz të dashur, kuptoni një gjë, jeni një numër kaq i madh i njerëzve. Mos e mundoni veten, mos kërkoni nga vetja që brenda ditës të ndryshohet vibrimi dominant. Ne kemi aq shumë programime brenda vetës dhe 95% ne krijojmë jo vetëdijshëm çdo ditë. Dhe ju doni brenda ditës, qartë mund të ndodhë shift, mund të ndodhë kalibrimi i energjisë. Por domethënë ndryshim i besimit, i bindjes nga 1 në 1, domethënë nga kjo në kjo më njëherë. Njerëz të dashur, çfarë manifestimesh, çfarë gjërash, wow, viti 2022 më ka sjell mrekulli dhe e di se edhe viti njerëz për gjitha sëmundjet. Dëgjoni shumë mirë këtë se çfarë po ju them. Atë që unë e kam bërë test teorinë e Einsteinit, që koha nuk ekziston, edhe pse kam një përjetim timin që më ka ndodhur në meditim që jam shkput dhe e di se nuk ekziston. Nuk është vetëm nga gjitha teoritë ose nga gjithë njerëzit janë të kërkuj, e krejt është këtu, gjithçka është në juve. Dhe gjitha ato gjërat e pakëndshme që i keni, do vi edhe te një gjë që unë e kam bën vitin 2022, mos harroj t'ju tregoj. Të gjitha ato sfida, të gjitha sëmundjet, depresione, çfarëdo që keni për momentin, gjeje ndjenjen e kundërt të asaj është brenda teje, vetëm zgjoje. Si është procesi manifestimit, thot dikush, unë ju kam tregu, e keni hapat e krijimit, e keni në YouTube, keni mbi 220 video, ose dhe më shumë, nuk e di saktësisht. Futuni te kanali im në YouTube dhe keni video shumë atje. E di se unë nuk e kam bë disa ditë këtë video, sepse ka qenë tani momenti me bë, sepse e kam ditë se do jetë video motivimi për këtë vit. Njerëz të dashur, mos i pritni festat për me festu. Gjejeni ndjenjat, zgjojeni ndjenjat e atyre që ju dëshironi të jetoni. Emocioni është manifestimi i parë, njerëz të dashur, një herë ndjejnë dhe pastaj e manifeston në botën fizike, në botën 3D që ne e shohim. Ne jemi krijues njerëz, por edhe ne kemi diçka që unë e kam bën vitin e kaluar. Unë e kam ndje se duhet të largoj disa njerëz përsëri. Para shumë viteve kur kam fillu këtë rrugtim, shka shumë e rëndësi, ne mund të ndjejmë njerëz, ta ndjejmë se ma nuk jemi e ndjejmë se jemi të huaj në një vend, e ndjejmë se ma nuk përshtatesh me disa persona, e ndjejmë se duhet t'i lirosh, t'i lshosh disa njerëz nga jeta, që krijosh vend dhe hapësirë që të vinë njerëz tjerë në jetën tënde. Nuk të mbesesh vetëm, dhe pikërisht nuk je vetëm asnjëherë. Meditoni njerëz, meditoni në qetësi, kuptoni këtë gjë. Dhe e kam bërë unë kur shkëputem domethënë çdo gjë e kryej në qetësi. Nëse pala tjetër natyrisht reagon, është reagimi i tij, nuk është i imi, dhe nëse kërkon shpjegime ose diçka, nuk duhet të ketë edhe shpjegime, sepse gjithkush jeton realitetin nga shkalla se ku është për momenti. Për atë mund të jetë gabim, për ty është e drejtë. Apo kuptoni njerëz, do të thotë gjithkush shef nga shkalla ku është për momentin. Dhe nga ajo shkallë ku është, për atë është okay ajo, për ty nuk është, ose e kundërta. Apo kuptoni këtë njerëz, a jam e qartë? Ky vit për mu ka fillu kështu me aq shumë falënderim dhe mund të them që brenda 2 muajve
krejt jetën time nuk kam qajt më shumë nga falenderimi se sa këto 2 muaj, aq shumë mesazhe kam marrë nga jush, aq shumë gjëra kanë ndodhur, aq shumë bekime, aq shumë vetëdijsime, aq shumë sot Vlora kur ishte te unë, është të bë diçka për herë të parë në Zvicër, nuk do të tregoj mende. Është të bë diçka që kam u bë për herë të parë në Zvicër në atë mënyrë dhe mua më ka zgjedhur si mentore dhe vërtet jam falendëruese pa mas. Dhe thash, wow, nuk të kanë orë gjitha këto ide, pa arsye, as mu nuk më ki taku, pa arsye, gjithçka është ka qenë rrugë e shpirtit tanë dhe mrekulli njerëz të dosh. Dhe ajo po ma tregon një video të një personi që ka dosh me bë vetvrasje, ajo nuk flet shqip, do të thonë mësimet e mia kanë kaluar edhe tek populli tjerë dhe vërtet është një bekim, është një dhuratë shumë e madhe për mu. Kur shoh përmirësimet e ju, kur shoh sukseset e ju, kur shoh se çfarë po ndryshoni te vetja ju, çfarë po shëroni njerëz, çfarë po vetëdijsoni dhe ajo vajza kish bërë shkrimin e realitetit paralel, por e kish bërë videon e realitetit paralel, sepse unë ju kam treguar dhe videon e realitetit paralel, gjitha këto mësime i keni në YouTube. Dhe ajo vajza frangjisht, unë nuk di frangjisht, por paga shumë e kuptoj sepse di spanjishtën, italishtën dhe i kuptoj paga shumë disa fjalë sepse dhe vajza kur fliste në Lorë unë e kuptoja se çfarë fliste, por nuk di frangjisht. Frangjisht ka fol njerëz dhe unë e kam dje viprimin, ja kam nis me çaj. Ajo ka fol një gjuhë komplet që unë ndoshta vetëm disa fjalë aty i marr vesh dhe unë e kam dje energjinë. Dhe aq isha, më thonë, kam qaj nga falenderimi që kam mujt me ndiku për mes Vlorës te ai personi tjetër. Dhe më thonë, shkon gjithçka zinxhir. Energjia ndikon të ti dhe energjia jote ndikon të njerëzit tjerë, ti ndihmon dikujt tjetër dhe Vlora, dhe më thonë, kishte ndihmu dhe në fakt me këto mësime shpëtu jetën asaj natyrisht ka dashur ajo gjithkush e shpëton vetes jetën sepse don dhe është vërtet diçka mrekulli dhe unë mund t'ju them se vërtet njerëz të dashur kaq vite kam bërë dhe asnjëherë më shumë nuk kam qaj se këto 2 muajt e fundit, aq shumë mrekulli ka ndodhur, aq shumë jam e lumtur sa falenderimet kam marrë nga ju për fund vit dhe jo vetëm fund vit, por gjatë tërë vitit. Dhe vërtet janë dhuratat për mua më të bukurat që kam marrë, jam vërtet shumë e lumtur për gjitha manifestimet e ju edhe njerëz unë kur ju dal këtu dhe flas për gjitha këto gjëra, unë jam një njeri që vërtet kam përjetuar shumë, kam pas shumë sfida në jetën time dhe prap krijimi i kohës, mund të flas edhe përsëri për krijimin e kohës, edhe unë po ashtu aq shumë kam përjetuar, saqë unë mendoj se nuk i kam 36 vjet, po i kam dikon 100 vjet. Kjo është ajo se ju them që brenda një kohe mund të bëni aq shumë gjëra, mund të përjetoni aq shumë gjëra dhe ta keni ndjenin se keni pas shumë kohë dhe keni bërë shumë gjëra. Unë vetëm një pyetje ja bëj juve, pse nuk festoni çdo ditë? Të gjitha ato që ju i sjellni në të tashmen, nga kaluara emocione, nisi ai këto janë tema aktuale që vërtet mu më kanë inspiruar dhe me bë këtë live. Bashkëshorti i saj foli me Vlorën për diçka dhe thash ajo veç i përket kaluarës. Dhe do të thonë ndryshoi energjia dhe u kënaq më shumë dhe vërtet gjithçka që ka qenë dje edhe ndoshta edhe pani edhe kur kam fillu live-in i takon veç të kaluarës. Në të tashmen aty është jeta dhe vërtet njerëz merita vizualizoje si e ke kryer dhe gëzoje. Po, kjo është shkrimi i realitetit paralel, ti e ndjen tani, gjeje ndjenjen e asaj se çfarë ti dëshiron me jetu. Dhe aq shumë kam qenë në anijen falenderim, aq shumë kam lëshu gjona nga vetja, kam kuptu e kam dje se duhet të lëshoj disa njerëz, ti lejoj ata në rrugtimin e tyre dhe unë vazhdoj timen,
e shef se nuk përputhet më, nuk rezonon më me ty dhe bëne, kjo është Entscheidung, gjermanisht do të thot shkëputje, edhe Scheidung, fund edhe shkëputje, dhe më thonë, jepi fund disa gjerave, duhet t'i japësh fund, që të lejosh gjera tjera të vinë në jetën të edhe më kanë ardhur njerëz të mrekullueshëm, kanë ardhur njerëz të rinj në jetë, jam e bekume, jam vërtet, aq falenderuese sa që nuk di, që mos ja nisi tash çaj prap nga falenderimi, sepse vërtet ndihem tepër mirë. Jeta nuk është pas vida, njerëz të dashur, nuk është pas vida, por një optimist e thot, kjo është gjëja më e bukur që më ka ndodhur në jetë, dhe vërtet tani përjetoj që disa njerëz që kanë dëgjuar videot e mia para disa viteve, që kam thonë unë për sëmundjen time, që ka qenë gjëja më e mirë që më ka ndodhur në jetë, sepse pa atë unë sot nuk isha këtu dhe me ndihmu mjera njerëz tjerë. Për këtë arsye ka qenë gjëja më e mirë sa jam ka futën këtë rrugtim. E shihni njerëz, e shihni se të gjitha ato që ju mendoni se janë negative, që janë të këqija, janë vetëm puzzle, janë vetëm gur që ju ndihmojnë me shku deri aty ku shpirti juve don me shku. Dhe për këtë arsye, alshojuni jetës, njerëz të dashur. Besojeni intuitës tuaj, besojeni vetës, meditoni në qetësi, meditoni, leni zhurmat e, vetëm për 1 orë, të gjitha zhurmat e jashtme. Leni, ose dini në ecje, vetë, pa telefon, pa asgjë. Dini në ecje, bëni diçka vetë. Dhe filloni ta dëgjoni vetëm. Jeta ka lëvizje, është cikël. Ju thash se si është, si të rrahurat e zemrës, herë poshtë, herë lartë, por se si i marrim gjërat, është përgjegjësi e jona. Dhe njerëz të dashur, njerëz të mrekullueshëm, ky vit le të jetë viti më magjik, viti më i bukur, viti sepse ti vendos mundima ndryshe, ti vendos me zgju emocione tjera brenda tejes. Dhe ju kam thënë njerëz, është një metodë aq e thjesht. Është metodë aq e thjesht që ju ndihmon me kalu në energji më lart. Është falenderimi. Të falenderoni edhe të gjithë ata që ju kanë lëndu, dhe të naleni të kuptoni, lëndimi ka ndodhur nga një lëndim që ajo ka pas brenda vetës, por pse ka qenë në realitetin tim, e ka prap një arsye që ti me marr një mësim, pra nuk ka qenë problem. Ka qenë prap një shkallë për më ngrit më lart, për me mësu diçka ti, për me hec më tutje, sepse gjithçka në natyrë rritet edhe natyra don edhe ty me të rrit. Dhe nëse ne nuk ja lejojmë vetës mu rrit, është fillojmë të vdesim, bim në depresion. Dhe kjo është ajo. Të mos luftojmë asgjë. Kur vjen me çaj, nxjerrni, unë jam një person që kur vjen me çaj, dhe them po çaj, lëm një 5 minuta çaj, shlirona. Kjo është. That's it. Jo me ndryth njerëz. Bëjnë këtë metodën, nëse metoda nuk funksionon për momentin dhe don me çaj. Dhe shumë njerëz më pyesin çka Valentina nëse nuk funksionon kjo metodë. Bane një metodë që ty të funksionon. Do shta dikuj i funksionon metoda me pi ujë në muzikë dhe me qenë ma haj sekret njerëzit tjerë. Ajo është metoda jeme. Unë kur bjen shi njerëz të dashur. Unë nuk ndihem keq kur bjen shi. Unë kam afirmu me vite kur bjen shi më ngritet hala ma shumë energjia. Sepse është perceptimi jonë. Dhe vërtet, unë ndihem mirë kur bjen shi. Nuk ka kohë të keqe. Kush thotë koha është e keqe. Jo, është kohë me shi. Po bjen shi, wow, i duhet natyrës, i duhet shiu, i duhet dielli. Për mu rrit. Dhe kjo është ajo njerëz, dhe mos luftoni me asgjë brenda jush, se çdo gjë që luftojmë e rrisim. Është tek fokusin. Ku keni fokusin? Nuk ju lash me bë pyetje sonde, ju thash se kam shumë për më tregu. Ku keni fokusin, njerëz të dashur? Filloni të falenderoni. Tash thotë, çka kam i falenderu, unë jam e smut, s'kam kur gjë, E dini tregimin që ju kam tregu me atë filmin, e keni edhe në libër.
filmi Familje Belje që e kam shiku në kino. Dhe aty ka qenë vetësimi hopla, sa gjërat I kam marrë mirë qena, dëgjimin, shikimin, që ekzistoj, që marrë frym, gjitha I kam marrë mirë qena. Nuk kam qenë kjo Valenti, kjo është ajo I thash njerëz të dashur. Liria ma madhe jona është se ne mund vetdosim se kush dojmë t'jemi ne, për 1 vit, për 2 vite, për 3 vite, për 5 vite, kush dua t'jam sot, kush dua t'jam nesër. Është liri, është privilegj që na është dhënë. Dhe këtë e keni ju të gjithë. Nuk jam unë diçka ma ndryshe. Qartë, kam ecë 10 vite të punon veti. Dhe nuk përfundon këtu. Nuk përfundon këtu. Zhvillimi jam personal. Hala punoj me vetëm. Nuk përfundon asnjëherë. Po çdo herë jeta bëhet më ndryshe. Çdo herë filloni me shiju çdo gjë më shumë. Filloni, kjo është ajo se çfarë I thash edhe më herët, vibrimin dominant me ndryshu. Në fillim e ndryshoni ndoshta 5%, 10%, pastaj 80% kohës, edhe pse ndodhin disa gjëra, ti prap je në vibrim të lartë, sepse ti I shef gjërat ndryshe. Dhe unë e di njerëz të dashur, unë e di se në thelb, edhe e di se vetja juaj e vërtet, gjitha këto I pranon. Për është mendja që gjithmonë është e programume, e friksume, pse çka nëse kështu, çka nëse kështu. Ndjenjen, çfarë kam bërën kur kam qenë e semur? Kam fillu ta vizualizoj si është ndjenja kur unë është ndjenja t'jam e shëruar. Dhe atë ndjenjë kam fillu me ndjej, edhe pse nuk kam qenë. Çdo herë më shumë. Kur kam hap syt, prap kam fillu ndoshta ankesat ose kam fillu me ato. Okej, po nuk jam dorëzu. Okej, kjo është pak më e thellë, ka ndoshta 200 vite, thani Aristotelit, që thot gjithmonë ka diçka në mes të qenurit dhe ose e kam shënuar çka është dhe çka nuk është. Domethënë gjithmonë ka një shprasti në asaj se çka është dhe çka nuk është. Dhe shprastira do thotë është bëhet. Domethënë ti mëson me e bë, është, nuk është. Dhe tjetra është bëhet. Ju jeni krijues njerëz të dashur. Jeni krijues të realitetit juve. Dhe unë vërtet mund t'ju them se asnjë vit më shumë se viti 2022 nuk ma ka vërtetu krijimin dhe manifestimet që kam bërë vetëdijshëm, leret që kam manifestu me çmimin që kam dashur, gjërat që kam dashur, pamjen si kam dashur, por edhe disa ndjenja brenda meje, ndjenjën e të pasurit ko më shumë, disa ndjenja të bukura që kam përjetu unë në trupin tim, unë I kam shënu në mars, duket mars apo prill, se më sigur I kam letrat dikun, më është manifestu njerëz, më është manifestu. Dhe fascinon, unë fascinohem çdo herë, fascinohem vërtet, për këtë arsye nuk duhet të dorëzoheni njerëz, nuk duhet të dorëzoheni të punoni çdo ditë. Shumë njerëz e kanë ndërsu ditarin. Ditari mu ma ka ndryshu jetën në një tempo që unë nuk e kam verejt, të më thonë gradualisht, nga pak, sepse duhet të punojmë në vetëbesimin tonë, duhet të punojmë në vetëdashurin tonë, është proces, gjithçka është proces. Do të punojmë, jo punoni ditë s'po funksionojnë valla metodat e Nikola Teslës që na e ka dhënë Valentina, nuk po funksionon metoda 7x7x7 sepse e bën një herë, pushon 7 ditë dhe pastaj thotë s'po provoj më se s'po bën. Okej. Ju them njerëz të dashur, provoni për mos u dorëzoni, punoni në ndryshimin e bindjeve tuaja. Punoni në ndryshimin e perceptimit tuaj. Kur ti ndryshon shikimin, atë shka shikon, ajo shka shikon ndryshon.
Dikush e ka shkruar për Aristotelin 380. Po, për thënia është nxjerr para 200 viteve. Ka disa gjëra që janë kuptuar shumë vonë, ka disa gjëra që janë shkruar në Bibël, ka disa gjëra që janë shkruar në Koran, ka disa gjëra që nuk janë kuptuar nga njerëzit sepse vedia e njerëzve nuk ka qenë në atë nivel që me mujt me kuptu atë se çfarë është shkruar. Është interpretu gabim. Janë interpretu shumë gjëra gabim. Njerëz, ju keni fuqi krijuese brenda jush. Keni fuqi me ndryshu realitetin e juve, duke ndryshu personalitetin. Sepse personaliteti juve krijon realitetin. Do të thonë, duke ndryshu imazhin, duke ndryshu veten e juve, duke përmirësuar çdo ditë më shumë veten. Temën e patëm edhe sot me Vlorën, që kemi bën një punë bashkë. Është nuk mund të rritet biznesi, nuk mund të rritet diçka në jetën e juve nëse ti nuk rritesh, nëse ti nuk ndryshon si person. Disa thonë të gjitha metodat kanë funksionuar të ne. Funksionojnë njerëz të dashur. Dhe mos harroni që ta merrni çdo ditë si një fillim të ri, si një jetë të re, të falenderoni njerëz. E dini atë thënë jetoj jetën sikur të ishte dita e fundit. Dikush do të sa përqind trurit njeriu të vë në punë. Është e parapame që ne dikun e përdorim trunin ton thuhet 10%, unë mendoj se shumë më pak se 10% e përdorim. Kemi kapacitet jashtëzakonshëm. Do të thonë truni jon zgjerohet, quhet neuroplasticitet. Do të thonë çdo herë krijon lidhje të reja me çdo informacion, me çdo mësim që bën, do të thonë krijon lidhje të reja. Ne mund ta zgjerojmë aq shumë vedijen tonë sa që s'ka fund. Dhe nuk e di, nuk e kam madh, nuk e di se sa qartë nëse unë shkoj e baj një test ose një diçka se të IQ-s, por do dalje lartë, por mendoj se në jetë atë se çfarë ma kam mësu jeta dhe gjitha këto mësime që kam bërë deri me tani, gjitha transformime që kam bërë te vetja, është që inteligjenca emocionale është shumë më e rëndësishme se IQ-ja, sa i mençur, sa dinti. Do të thonë inteligjenca emocionale. Mendoj se Goleman e ka një libër, Inteligjenca emocionale, është një super libër. Nëse dikush ndoshta ja din për momentin emrin, le ta shënoj aty që ta marrin njerëzit. Mësoni njerëz, edukohuni me çdo informacion të ri që merrni kuptimin. Tash vite diçka që është spirituale, më do them spirituale, por diçka që vërtet dua ta kuptoni se e tërë urësia është e kudume në ADN-n tonë. Do të thonë, krejt urësia është mrena nesh. Dhe pa e zgju përmes frekuencave që ne bëjmë ndryshime brenda nesh, pa o ndryshu ajo qeliz e trunit ton në atë frekuencë në tru mrena, nuk muj me marr as prej jashtë. Do thot, është rezonancë, gjithçka është rezonancë. Dhe pa ndryshu frekuenca e qelizave të trunit ton, nuk muj me kap atë informacion. Dikush mundet me thonë Valentina din kaq. Ti nuk mundesh me ditë sa din Valentina sepse ndoshta nuk mundet me kap për momentin. Dhe nëse ti këtë live e ndëgjon ndoshta pas 10 viteve ose ndoshta edhe pas disa viteve, ti ke me ndëgju diçka që s'ke ndëgju sonte. Për arsye se ti, po, Daniel Goleman, mirë ja thash mbi emrin, është inteligjenca emocionale, ja preferoj me lexu shumë. Do thot, nëse ti edhe një libër lexon mas disa viteve, ke me kuptu komplet diçka tjetër, sepse në ty janë zgju ato frekuenca, janë zgju ato qeliza, do të thonë është zgju ajo që është në ADN-n tënde, ajo urtësia që ti me mujt me e kap përmes një libri dhe pastaj vjen ajo, wow, kjo është ajo lidhja. Kemi aq fuqi njerëz të dashur se njerëzit mendojnë, unë jam një njeri, lindi, vdes, edhe kur gjë jemi plan i Zotit, i universit, si doni ta quani, jemi një plan dhe Zoti don përmes nesh mi manifestu disa gjëra këtu. Njerëz të dashur, ne jemi shumë, jemi pjesë e tina, jemi gishtat e dorës, jemi pjesë.
Ne jemi krijues. Krijuesi, krijues, deri në qelizat, edhe deri në atomet, edhe deri, më thonë, gjithçka shkon, nuk mbaron njerëz të dashur, nuk mbaron. Ne krijojmë realitetin ton. Ne jemi të fuqishëm dhe nuk ka dallim diçka prej meje, prej teje, është thjesht rrugtimi që e kam bërë, e kam dëgjuar. Lexoni Alkimistin përsëri, ose dëgjoni Alkimistin. Unë e kam vendos me i bërë gjitha përvoja, gjitha këto gjana, për me jetu legjendën time. Edhe ju mund ta jetoni legjendën e juve, edhe ju mund ta jetoni pasionin e juve, edhe ju mund të manifestoni gjërat mrekullueshme në jetën e juve. S'ka dallim, thjesht ecni në atë rrugë, vazhdoni. Ju jeni tani sonte kaq numër i madh i njerëzve. Ju jeni në këtë rrugtim, po i dëgjoni këto gjëra sepse jeni të gatshëm. Dhe ju thash, njerëz të dashur, merrni jetën, merrni çdo ditë si një jetë, 24 orë, merrni si një jetë të tërë, përjetoni si një jetë. Dhe kuptoni, njerëz, se fuqia e krijimit gjendet në mes të dy mendimeve, në hapësiren, në shprastiren, në qetësi, aty ku nuk ka formë, nuk ka asgjë, aty ku është, thjesht është. Dhe kur meditoni, ju e rrisni këtë shprastiren në mes dy mendimeve, dhe kur futeni në atë shprastir, nga ajo shprastir, ti mund ta komplet të vendosësh për diçka ndryshe, sepse nga ajo është ajo me çfarë ne krijojmë. Të gjitha gjërat që jeni të jetu, njerëz të dashur, e di se si është të jeni në ankth, të keni panika, të ndiheni vetëm, të ndiheni të palumtur, të ndiheni të rrëzuar emocionalisht. Të gjitha këto i kam përjetu vetë. Por këto janë ato se çfarë ju kanë fut juve në këtë rrugëtim. Dhe do vi momenti që do vi dita që unë do marr mesazhe nga ju dhe do ma shkruani Valentina, ajo është gjëja më e bukur që më ka ndodhur në jetë. Dhe unë e kam marr mesazhin nga personi që është rrëzu nga Lisi dhe ka mbet në Kolic, dhe më ka thonë, Valentina, kam shku, ju kam falenderu Lisit, dhe i kam thonë, kjo është gjëja më e bukur që më ka ndodhur në jetë dhe mu më kanë rarë lot. Thash, wow, nëse ti ke mujt mi falenderu Lisit që ti ke hum kamët e tua, dhe se nga ai moment unë e kam jetu jetën më ndryshe, nga ai moment unë e shijoj çdo ditë, unë e shijoj çdo moment, e shijoj çdo sekond, dhe nga ai moment gjithçka ka marrë tjetër pamje në jetën time. Kam thonë, kush nuk mundet tjetër me e bë, njerëz? Kush nuk mundet me e bë kur ajo ka shku i ka falenderu Lisit që nga ai Lis rrëzu dhe nuk ec më. Dhe ecë thuni atër ju diçka tjetër. Njerëz, ju dua shumë, nuk ju kam lënë me më bë pyetje. Nuk ka pason të meditim, sepse do ju përgatis një meditim për manifestim, por shikoni, meditimi lidhu me energjinë jetësore që e keni në YouTube, shumë njerëz kanë vizualizu, i kanë pa ato se çfarë shpirti tyre don përmes atij meditimit. Keni njerëz të dorë, keni shumë në YouTube, keni shumë meditime, keni shumë gjëra. Mos prisni, gjeni. Kërko dhe të ipët, i gjeni shumë shpejt. Thjesht e di se jeni në shkalla të ndryshme për momentin,
dhe e shifni botën ashtu se si jeni për momentin, por unë edhe këtë vit, sikur këto vite me radhë, nuk e di sa vite kanë kalu, nuk e di, por nuk e kam verejt kështu me vite se sa vite kanë kalu, sepse vërtet e kam shiju këta se çfarë unë bej, vërtet kam pa ndryshime, nga shërimi i kancerit, nga shërimi i diabetis, nga shërimet të sëmundjeve që thuhet që nuk janë shërues, domethënë kam pa mrekulli për asyve të mi dhe mund t'ju them njerëz të dashur, kur ti ndryshon shikimin atë shka shikon ajo shka shikon ndryshon, dhe nëse ti ndryshon energjinë tënde, nëse ti gjen ndjenjen e kundërtës asaj se çfarë ti jetu për momentin dhe zgjon çdo ditë më shumë ata, krijon një version të ri, e krijon një vete të re dhe ti jeton më shumë në atë veten e re se sa në veten e vjetër dhe ti e kondicionon trupin çdo ditë më shumë. Çdo ditë më shumë ti e ushtron trupin që ti të bëhesh ai personi atje. Çdo ditë më shumë ti fillon me u bë si ai personi atje. Sepse ti zgjon ndjenjat brenda teje. Dhe emocioni është ajo se çfarë vibron, dhe ashtu si ne vibrojmë ashtu tërheqim. Dikush thot faleminderit shumë për kohën që harxhon, nuk harxhoj, unë e jetoj këtë. Unë brenda një ore njerëz të dash nëse ktheheni me pa, kam dhënë vërtet shumë, por ka edhe shumë emocion, ka shumë energji, na tregon edhe numrat në fillim se tash jemi shumë më shumë, por energjin tregon. Dikush do të më dalë më shpesh live. Njerëz të dashur, kam edhe një lajm. Kam një lajm në shkurt, do dali libri që vërtet kemi pas shumë projekte dhe pak e kemi lanë, pak kemi punu, pak nga pak, por tani është në përfundim libri Inteligjenca Financiare, por titulli i librit quhet Jeto i pasur, sepse nuk ka të bëjë në atë libër vetëm për financa, por se si të keni integritet, si të jetoni të lumtur, si të jetojnë të lumtur edhe ata që i kanë ato, si të mësojnë, sepse jo të gjithë që kanë të holla jetojnë të lirë dhe jetojnë të pasur, brenda të pasur. Dhe për këtë arsye titulli i librit ka fuqi, ka thellësi, i tërë libri ka thellësi, ka shpjegime të mrekullueshme. Libri është magjik, jo që e them unë, por edhe stafi janë të e lexu, sepse tani po e bëjmë kontrollin dhe kështu së bashku. Vërtet do e ndjeni energjinë dhe do e ndjeni mrekullin që do sjell ai libër. E di, sepse prap them që ne e krijojmë, e di se shumë njerëz do bëjnë ndryshime përmes atij librit, përmes kurseve, përmes gjitha mësimeve, jo që e di, por kam edhe tani edhe shumë vërtetime, edhe shumë mesazhe, mira mesazhe nga njerëzit tash këto vite që më kanë shënu për ndryshimet që kanë bë, edhe ata që s'kan shkru, ka disa njerëz që kanë bërë shumë ndryshime dhe nuk kanë shkruar asnjëherë, s'ka rëndësi, jam shumë e lumtur për të gjithë, jam vërtet shumë e lumtur. Kaq më sonte, po do ketë libri, do jetë edhe një kurs në shkurt, por do vinë informacione pastaj. Librin do mund ta porositni paraprakisht, por do e bëjmë një postim dhe nga aty pastaj mund ta porositni. Faleminderit njerëz të dashur, faleminderit për një orë plot energji, faleminderit që qëndrut me mu, faleminderit për gjitha mesazhet, faleminderit për gjitha komentet, mundohem që të gjithëve t'ja kthej me nga një zemër, me një dikuj ndoshta e komentoj, mundohem që vërtet të gjithëve t'ju kthej, t'ju falenderoj për përkrahjen, falenderoj që punonin vete, sepse si që Vlora ka ndiku te vajza që ka dasht me bë vetvrasje dhe i ka ndihmu me videon e realitetit paralel, kjo e ka mësu nga unë shqipja, ka thënë asaj frangjisht, kështu edhe ju do ndikoni, sepse vërtet njerëz me ndryshimin tonë ndryshojmë, diçka në botë ndryshojmë edhe të njerëzit.
tjerë. Ju dua shumë të gjithëve, ju uroj një natë qetë, shifemi, nuk e di për këtë javë që vjen se si do jemi me live, por do ju lajmërojmë, por do mundohem të përgatisa diçka për YouTube, meditim, por shikoni, dëgjoni përsëri meditimin lidhur me energjinë jetësore, sepse vërtet është një meditim shumë i fuqishëm. Ju dua shumë të gjithëve, ju përqafoj shumë, merrni përgjegjësinë për jetën e juve, thuaj, unë jam lucky girl, jam lucky boy, jam një person me fat, jam një njeri lumtur, unë jam njeri më i lumtur në botë, unë jam njeri më i lumtur në botë, unë jetoj lumturinë, unë edhe nëse nuk e ke për momentin, edhe pse mendja thot pse po rrenti, po ndihesh kështu, ti bëre, zgjoje më shumë atë emocion, zgjoje, shkruaj falënderim çdo ditë, shkruani falënderime njerëz, falënderimi ju afron më afër Zotit. Dhe kaq me sonte njerëz, ju dua shumë, uroj t'ju kam motivu, uroj t'ju kam dhënë energji, forcë me vazhdu, nuk ka kufizime pos kufizimeve që ne ja vendosim vetes tonë. Ju dua të gjithëve njerëz të mrekullueshëm. Gjumina amen. Natën.